Natürlich ist es ein Fakt, ohne mir Guptoi, Professor der Oppositus Parlamentarien, die enden für die Sturen, die enden für die Fakten, was sie an den Gruber für eine neue Systematik in Atachen Fakt. Ich kann sie im Parlament mit Firma der Türe gjendem për para nevojës për të respektuar një marrëveshje që e konsiderojnë absolutisht të padenjë dhe mbi të gjitha detyruese nga jashtë parlamentit për parlamentin. Megjithatë, ajo që mendoj që është e rëndësishme është që të vazhdojmë diskutojmë. Më vjen keq që dëgjova në tryezë akuza edhe për tentativa për blerje apo për influenca, le të themi, jo korrekte mbi deputetët. Akuzat ishin në blok për ata që janë jashtë, por edhe në adresën tonë dhe unë ju sigurova që ne nuk do të shkojmë në rrugën e një zgjidhje ku thjesht dhe vetëm do kërkojmë aritmetikën, por do të shkojmë në rrugën e një diskutimi për të krijuar kushtet e një dakordësie dhe në asnjë mënyrë nuk do të përdorim, s'kem përdorur asnjëherë dhe nuk është në profilin ton, nuk është në ADN-n ton, nuk është në qasjen ton, nuk është në të mirën e këtij diskutimi. Pret do të mbaroj ti apo përgjigje kolegës? Faleminderit, faleminderit shumë, ndjesa pranohet, s'ka problem. Tani mund të bësh pyetjen se unë ndërkohë e humba fillin e përgjigjes. Pse nuk pritet të konsultohesh dhe të mbyllni një marrëveshje të kënaqshme në një farë mënyrë edhe opozitën parlamentare? Përpara se ta anoncuani marrëveshjen, por tashmë që ajo është përshëndetur nga gjithë faktorët ndërkombëtar, ne jemi ende në një fazë ku nuk kemi votat në parlament për ta miratuar. Pyetja është me vend, por sigurisht që ne këtu jetojmë dhe ju këtu jetoni dhe dini shumë mirë që qasja për të gjetur një marrëveshje lehtësuese dhe sa më qetësuese për kryetarin e opozitës që e ka kronike frikën nga zgjedhjet, kishte synimin pikërisht që të krijoj kushtet që të gjithë jenë të përfshirë dhe të gjithë jenë të gatshëm që të hynë në ballafaqimin e zgjedhjes. Nga ana tjetër, unë e kuptoj shumë mirë që ka një opinion të gjerë që mendon se hapja e listave ka një efekt çuditërorës mbi procesin demokratik. Unë nuk e besoj këtë, sepse mendoj që nuk ka sistem ndër sisteme zgjedhore më demokratik se tjetrit. Çdo sistem është demokratik, secili vend bën zgjedhjen e vet dhe për këtë arsye kemi shumë vende demokratike dhe shumë sisteme zgjedhore, ashtu si kundër kam thënë më parë, përfituroni që këta njerëz që janë sot në parlament vinë nga lista e Partisë Demokratike dhe e si motrës vetë të vogël, dhe nëse lista do të ishte e hapur, zgjedhja do ishte midis këtyre që janë këtu dhe atyre që ikën nga këtu. Pra, kjo do të ishte, si të thush, adresa e votës. Megjithatë, unë e kuptoj shumë mirë që diskutimi është legjitim edhe ne do bëjmë të diskutim. Unë e kam thënë me kohë, ja u kujtova edhe zotrimeve dhe zonjës që
A do ta prekni një marrëveshje? Që kjo reformë duhet bërë, duhet bërë më parë, duhet bërë me dy shkallë, duhet fillimisht garantuar marrëveshja për kodin, dhe pastaj ne ishim të hapur, diskutonim edhe për propozimet e tyre. Pra, këtë ministër, a rezikun që mos miratohet kjo reformë zgjedhore dhe në zgjedhjet politike të shkojmë me këtë kod të ekzistues? Mon kushte që opozita parlamentare me këtë kod ne nuk shkojmë dot në zgjedhje, sepse sidoqoftë ka nevojë për disa ndërhyrje ku kryesorja, nëse e keni parasysh ose s'e keni parasysh, është që duhet të ndërhyjmë në kod minimumi për të garantuar instancën e ankimimit, që faktikisht sot ka rënë. Dhe për këtë arsye duhet që të kemi edhe konsensusin e opozitës parlamentare. Ministre, këtë konsensus do ta shënoni duke rihapur mundësinë për të rishkruar marrëveshjen apo duke ju dhënë atë garanci për fazën e dytë? Ne kemi dakordsuar një marrëveshje. Ju e dini shumë mirë, unë e kam thënë, nuk është marrëveshja që unë dhe Partia Socialiste do të donte, por duke qënë se synimi kryesor i asaj tryeze ishte gjithë përfshirja dhe hapja një rrugë dialogu dhe krijimi i mundësive dhe garancive për opozitën jo parlamentare që ka një problem, një psikoz që është e pangushllueshme ndryshe për zgjedhjet, atëherë ne pranuam që mbasi topi shkoi në fushën e Lulzim Bashës dhe nuk po duket gjikundi, ti themi bëje si do ti. Dhe natyrisht ishte surprizë për të gjithë kur tha më e mira është kjo që kemi, sepse faktikisht nëse më e mira është kjo që kemi, për çfarë ndodhën gjithë këto që ndodhën dhe për çfarë u bë gjithë ky zinxhir çuditërash, bëmash, krisjesh, plasjesh, kërcitjesh. Megjithatë kjo është histori. Sot ne jemi në këto kushte. Ne duam që opozita parlamentare të kuptojë që ne jemi palë në atë marrëveshje, e cila është një marrëveshje që ne nuk jemi këtu për ta vënë në diskutim dhe për ta përmbysur. Jemi këtu për ta kaluar. Nga ana tjetër, kuptohet që ne gjendemi midis dy zjarreve sot që flasim. Sepse nga një anë kemi këtë marrëveshje, nga ana tjetër kemi nevojën e një votimi në parlament që kërkon më shumë se sa numrat që ne disponojmë. Dhe përveç këtyre të dyjave, është dhe një diskutim legjitim që duhet bërë, sepse dhe opinioni publik në shumicë ka një qasje sot që flasim, që mbrohet nga këta përfaqësues që janë këtu, lidhur me të drejtën për të pasur një vot preferenciale, që natyrisht është shumë e diskutueshme, por është kjo që është. Zotë Kurti Rama, të pyetem, pse ju zgjodhët Lulzim Bashën përballë opozitës institucionale, kur kemi në fakt rrezikun që edhe opozita sot ka folur me terma braktisje, pra mund të përsëritet një skenar si ai që opozita la mandatet në shkurtin e shkuar? Sepse për fatin e keq që jemi në këto kushte, që nuk i kam përcaktuar unë, nuk i kam përcaktuar Partia Socialiste, kemi një opozit që është legjitime politikisht, për s'ka asnjë legjitimitet institucional, ama nuk mund të mohohet si faktor që është opozita jashtë parlamentit, kemi dhe një opozit që është brenda parlamentit. Dhe unë nuk jam diktatori që fatmirësisht për mua dhe fatkeqësisht për ata që e thonë që imponohet, për më tepër kur bëhet fjalë për gjëra që janë të lidhura me rregullat e lojës. Ne patjetër që mund ta gjeni marrëveshjen këtu në parlament, një marrëveshje që do të na pëlqente ne shumë më tepër sa marrëveshja që kemi bërë me Lulzim Bashën jashtë parlamentit, sepse për ne depolitizimi do të ishte një hap i madh përpara, sepse për ne
është e padiskutueshme që është vetëm produkt i frikës dhe sigurisht edhe produkt i shitur nga analistë dhe idealistë që Qorrazi nuk mbrojnë kauzën e popullit dhe të interesit vendit, por thjesht udhëhiqen nga mlefi. Me këtë duhet të them që absolutisht do të ishte shumë më lehtë sot, edhe me këta që janë këtu, nëse ne do të kishim depolitizim, sepse këta kanë të drejtë kur thonë që sistemi i komisioneve dhe i numërimit partijak nuk i garanton aq sa dhe si duhet forcat më të vogla, gjë që s'mund ta themi për forcat më të mëdha. Kështu që si ta themon këtë tani? Si ka mundësi që ju arrini të bini zotin Basha si që ndodhi 17 maj dhe nuk arrini të bini zotin Murrizit për konsensus? sepse zotit Basha zëzimit unë i thash bëhë si të duash. Po t'i them dhe zotit Murrizit bëhë si të duash, atëherë i bie që të kemi dy kode, dy sisteme dhe dy shtete të ndryshme, ku zhvillohen dy palizje të ndryshme. Dhe natyrisht me gjithë respektin për zotin Murrizi dhe për gjithë ata që janë parlament, unë i respektoj për njësër arsyesh dhe asnjëherë nuk i kam konsideruar ashtu siç keq trajtohen për fat keq në media dhe për shkak të një profili karagjoz që mund të jetë vërtet profil karagjozi në parlament, por që nuk është risi për parlamentin, sepse nuk është se i kanë munguar historikisht parlamentit këtë lloj profilesh. Dhe mbi të gjitha unë nuk shoh dallim, me thënë të drejtë, nga vipamja politike, nga vipamja konceptuale, nga vipamja intelektuale, nga vipamja si doni ju, mes atyre që ikën dhe këtyre që janë këtu. Nuk shoh një dallim të madh. Unë nuk jam i impresionuar nga ndonjë rënje niveli, thjesht dhe vetëm këtu thjesht dhe vetëm këtu ka më shumë zëra, ka më shumë, nuk ka një forcë të orkastruar, të organizuar që përcakton do flasësh ti, do flasësh ti, do flasësh ti, siç bëhet në gjithë parlamentet e botës. Ku është një larmi njerëzish që janë bashkuar në këtë pikë, janë bashkuar në këtë pikë sepse dhe këtu është e rëndësishme që ta kuptojmë gjithë, nuk votojnë më ligje që lidhen me arsye jashtë vetes, por duhet votojnë një ligj që lidhet me veten e tyre. Pra, e kam thënë gjithmonë, në Shqipëri nuk ka budallëqi. Nuk ka budallëqi në Shqipëri kur vjen puna për politikë, nuk ka. Për politikë, shqiptarët janë populli më i stërvitur edhe padyshim më i gatshëm për të kuptuar dhe për të vepruar në botë, sepse politika këtu është një sport kombëtar. Kështu që kur i thua deputetëve që ngrihen kartonin për të vrarë veten, sepse për ta është vetvrasja, në kuptimin që i jepini të gjitha këto dhe ikni tani, se s'keni më punë këtu, është pak si... Pak si too much, kur i thonë të zotit Bashkë. A do doni që dëshironi zotit Rama që këtë 17 majnë të kishin e zotin Bashkë asërish, dhe që rikëtenit dhe njerë të kishin e sotën të ishte 17 majnë, mbrëmja që ju keni qenë me zotin Bashkë aktun kryesi, dhe këmbenit të kishin e sotën? Se ka hyrë tek data dhe shënuara, unë për data të shënuara... 17 këtu kemi qenë zotin Rama, unë për data të shënuara, di 28 di 5 majin, di 9 majin, jave në një datë tjetër, po di dhe që datat e Bajramit janë të lëvizshme dhe ato të tjerat. Nuk di 17 maj unë të ketë në një datë historike në Shqipëri. Por nuk doni marrëveshje në ambasada, pra doni marrëveshje në sfaldë politike. Nuk e kam e të keqë, e kam kuptuar, se edhe unë e kështë keqë kuptuar e në fëllim, po e ka pasion gazetares. Do me thënë, si ishte zëri pasionit? Pra, zëri pasionit ishte, ju jeni shkruar që nuk duhet ketë një marveshje në ambasada më. Tani, unë... Që të ishte marveshje më si ushtë zotit Basha, do me thënë 17 majtë të dytë sot ishte zotit Basha, jo, 17 majtë, 17 majtë të dytë nuk kërkoj do se është qeshorë, të shi, po unë... Si ta quajmë për shumë? Mirë do të shpresën të matematikë të zotit Balla tani, për që duhar votat? Ja, foli dhe mamia. Flasim me radhë. Zoti Rama, ju ka marrëveshje pasionit.
bëjmë pak shaka tani se s'kemi çfarë bëjmë. Ju halli ju gjeni që të rini këtu deri natën të dini se çfarë mendon muslimurizmi, mua më gjithë halli që të gjej se ku është zgjidhja midis lulit dhe muslimit. Ajo që është përgjigja është që unë nuk e kam kërkuar dhe nuk e kam dëshiruar një negociat në ambasadën amerikane, jo se ambasadën amerikane nuk është një vend që ka të gjithë dignitetin dhe të gjithë respektin tim dhe të shqiptarëve, por sepse përfaqësuesit e një populli të tërë që ka nevojë të flasin anglisht për të kuptuar njëri tjetrin, ndërkohë që gjuha e nënës është shqipja, tregojnë mungesë respekti në radhë parë për veten. Megjithatë, duke qenë se edhe takimin lulje donte në një tokë neutrale, ajo është tokë amerikane, menduam që toka më e sigurt neutrale për lulin është toka e Shteteve Bashkuara dhe ja dham dhe këtë mundësi që të lehtësonim gjithçka mund të lehtësoni. Frika është këshilltari më i keq dhe frika nga zgjedhjet është tani më një simptom e një smundje kronike që shpresoj që të mund ta kuroj kjo marrëveshje dhe prandaj kjo marrëveshje është e vështirë për t'u përbysur sepse i bie që t'i heqim recetën e kurës opozitës të drejtuar nga Luizin Basha. Zoti Rama, ju thatë që miratimi i kësaj reforme në parlament nuk është vetëm çështje aritmetike, por në rast sikundër kanë deklaruar disa prej deputetëve në parlament. Lefter Maliqi, i cili sot është shprehur se do të votojë pro reformës. Ju do ta pranoni miratimin e saj pavarësisht kundërshtive që kanë tre grupet e opozitës parlamentare? Ky parlament nuk mbyllet nesër dhe nuk mbyllet me këtë votim. Ky parlament do ka minimumi edhe një sezon tjetër jetë. Dhe unë nuk preferoj të zgjedh një rrugë që praktikisht do të deformojë në mënyrë dramatike pastaj gjithë procesin e jetës normale parlamentare. Po preferoj të besoj që ka mundësi për të gjetur rrugë arsyes, sigurisht është takimi i parë. Do të duhet durim, do të duhet punëbindëse, do të duhet dëgjim i vëmendshëm. Ajo që është e rëndësishme edhe herë është që ne kemi një marrëveshje. Dhe siç u thash edhe në tavolinë miqve të opozitës parlamentare, me miqtë e opozitës jo parlamentare, mezi jemi marrëvesh dhe ja u kemi dhënë siç e donin ata. Tani mos u bëni të pashpirt që t'i themi ju e doni kështu, po tash janë edhe ca të tjerë që e duan ashtu. Edhe ne nuk jemi këtu konvejeri i ushqimit që i kalon pjatat sa nga një anë anën tjetër dhe rrie vështron. Ne do shikojmë, mendoj që ku ka vullnet, ka gjithmonë një zgjidhje dhe do përpiqemi të gjejmë një zgjidhje me dinjitet. Dhe mendoj që është koha që, siç e kam thënë më parë, të bëjmë gjithë një sforcë, edhe unë, patjetër që flasim më shumë me njëri tjetrin, jo për njëri tjetrin, dhe mbase do të ishte e udhës që edhe Luizin Basha ta konsideronte që të futej në këtë proces, të bënde një komunikim dhe ai me ata që ai i ka sjellë këtu në parlament, se në fund të ditës nuk është as pak si thuash mëkat për kundrazi, dhe kështu të bashkojnë forcat për gjetur një rrugë të arsyeshme për t'i dhënë një zgjidhje, një situatë që nuk është absolutisht e lehtë siç mund të duket dhe nuk mund të interpretohet nga klubet e natës për këto ekrane, prej atyre që gjysmë shtrirë në përkolltuqe japin mend dhe japin zgjidhje Deus ex machina, duke thënë këta janë të këtij, i bën ky, këta janë të atij, kështu kështu. Nuk janë njerëzit kështu, nuk është kështu situata dhe ne jemi këtu për të gjetur një rrugë. Dhe në këtë rast, mua më duhet bëj pikërisht atë që është me dy zjarreve. Faleminderit.